Shqipëria do të nisë implementimin e marrëveshjes për transferimin e të burgosurve nga Britania e Madhe. Marrëveshja u nënshkrua nga kryeministri Rama dhe homologu britanik Rishi Sunak në dhjetor të 2022-shit. Në bazë të kësaj marrëveshje, 200 të burgosur shqiptar në burgjet e Anglisë dhe Walesit që vuajnë dënimin prej 4 vitesh ose më shumë, do të kthehen në 2 vitet e ardhshme për të kryer pjesën e mbetur të dënimit në burgjet e Shqipërisë. Sipas marrëveshjes, pala britanike do të paguajë kostot e strehimit të burgosurve për gjatë gjithë kohës zgjatjes së dënimit të tyre në vendin ton dhe Shqipëria do të mund të rrisë investimet për përmirësimin e mëtejshëm të kushteve në sistemin e burgjeve.